Si vodhi 31 vjeçaria 8 milion euro nga banga, parati futi në Thas Plerash, prej 2 vite e gjysëm në Arati, por Iliria e Yasemin Gwendogan e dyshuar për grabitjen e 8 milion eurove përfundoi kur autoritetet arrestuan aeroportin e Bremenit. 31 vjeçaria po udhëtonte nga Turqia drejt Gjermanisë kur u prangos në aeroport. Sipas avokatit e reja u vedorzua, të martën ajo doli para gjykatës ku ju caktua masa arrestit me burg. Gwendogan është përgjegjëse për vjedhjen spektakolare nga kompania e transportit parave Lomis në Bremen në 21 maj 2021. 31 vjeçare ishte e punësuar në kompani dhe detyra e saj ishte të paketonte kartë monedhat në kuti parash, të cilat më pas dërgoheshin me makinat e blinduara në bankomatet e bankave. Të premten e 21 maj 2021 vuri në zbatim planin e saj. Në vend që t'i vendoste kartë monedhat në kutite përcaktuara si zakonisht, paketoi 8 milion euro në thas dhe i hodhi në një kosh mbeturinash dhe për të mos u zbuluar hodhi plera të tjera mbi thasët me para. Më pas, kontenierin e nxori jashtë, parat i shkarkoi në një Mercedes Vito të marrë me qira në Berlin me targa të vjedhura dhe u zhduk pa lënë gjurmë. Vetëm pas 4 ditësh kur punonjësit po fusnin kutit me para në bankomatet e bankave, vunë re krimin e rëndë.